Por Kosova duket se po luan sipas rregullave të ndërkombëtarëve, po sillet mirë nëse mund ta themi kështu. Nga ana tjetër Serbia po bën autogola sikurse ju vetë përmendët. Pyetja ime është pse nuk i hiqen sanksionet Kosovës? Po sepse nuk janë de facto sanksione, janë masa, po, në fakt e kanë shmangur edhe vetë Bashkimit Evropian këtë si fjalë, por të tilla mund të jenë, mund të konsiderohen edhe të tilla apo jo. Hapi parë konkret që është kërku Kosovës për heqje të masave, ka qenë tërheqja e këtyre kryetarëve shqiptarëve në komunat veriore. Tani sërbet e patën rastin e tyre, Kosova ju krijoi një ullëzim administrativ përmes të cilit ju hapi rrugën që të shkarkojnë këta kryetarë shqiptarë në komunat veriore. Mirë po, qytetarët serbatje e shpërdorin këtë mundësi të dhënë, prandaj tani kanë humbur një argument të fuqishëm për të kërkuar largimin e kryetarëve shqiptarë të komunave. Tani një tjetër kusht është edhe hapat konkret drejt themelimit të asociacionit të komunave serbe, që është një marrëveshje e miratuar 19 vite më parë, për cilën Kosova zotuar ndërkombëtarisht se do ta zbatojë. Ky fatkeqësisht është tani e shkutur edhe si një lloj kushti edhe për rrugtimin e Kosovës drejt antarësimit në Këshillin e Evropës, dhe është rrezik do të thotë se nëse nuk bëhet një hap konkret drejt themelimit të asociacionit, Kosova do të thotë rrezikon mos antarësimin në Këshillin e Evropës dhe rrezikon vazhdimësinë e këtyre masave. Tani çka do të thotë ai hapi konkret aktual? Hapi konkret në kuptojnë dërgimin e një draft statuti cëllë është hartuar më parë, dërgimin këti draft statuti në gjykatë kushtetuese për një vlerësim kushtetues, që në fakt është një veprim sovran, është një veprim i një shteti, sepse dhe të vlerësën një marrëveshje ndërkombëtare, donë se bën një regullim të brendshëm për në bazë të dispozitave ligjore. Prandaj, të gjithë sytë të komunitetit ndërkombëtar janë fokusuar të Kosova dhe se apo e procedon Kosova këtë draft statut për të opinion kushtetues apo jo, dhe nga kjo dhe të varet edhe relacionet e qeverisë së Republikës Kosovës e Kryeministrit Kurti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian.